Zgjerimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Jemi njësia hetimeve kundër trafikimit drogëve në Gjilanit. Pas një hetimit disa më javësh, kemi arritur informata se në këtë lokacion gjendet një sasi e dyshuar substanca narkotike. Tash gjendemi në katën e tretë të shtëpisë, jemi duke bërë kontrollën e shtëpisë. Këtu, në gjatë kontrolës, kemi gjetë një sasi konsiderueshme të substancës narkotike, që dyshohet që është marihuanë. Këtu, në këtë vend, gjinden 5 tasë të mbushura me substancë dyshuar narkotike. Në këtë pjesën tjetër gjendet një sasi e konsiderueshme e substancës narkotike. Një ashtu kemi edhe këtu një sasi të marihuanës.